E din çka më shefët mas Halloweenit. Nashta ti po knaqësh, ama dikush tjetër po kesh me ty. Kjo fest e ka origjinën paganizëm. Ka nis prej njerëzve që kanë thirrë shpirtrat të këqij e jonë munu mi largu djajt me djaj. Edhe sot, fatkeqësisht e bojnë atë njëjtin sen me zero informacion. E ma e rrezikshmja është që përmban elemente që lidhen ngusht me magjinë. Kostume, party, maska, foto e alkool. E menojna që ky sen është cool. Po shejtani munohet me të shti me e dasht terrin. E kur ti ambientosh me terrin, ai ma lehtë depërton te ti. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Kush i përngjan një populli, ai është prej tyne." E tash, kujt po i përngjan ti? Allahu nuk na ka kriju me dasht terrin, po Allahu na ka kriju me adhuru ato përmes dritës të udhëzimit. Në Kuran, Allahu thotë: Allahu është mbrojtësi i atyre që besojnë, Ai i nxjerr ata nga errësirat në dritë. Mos u ambiento me terrin e mos u bo vegël e shejtanit. Kujto kush je e kujt i përket. Allahut, poseduesit të dritës.